Përshëndetje, fëmijë të dashur. Përshëndetje. Në një dielje, pushimi përsëri. Përsëri jam vet në studio. Nila po më mungon. Besoj se javën e ardhshme do të vi patjetër. Dhe se ju njoftoj se Nila është më mirë, ka bërë më mirë, me shëndet. Por nuk është edhe aq keq sepse është ftuar dhe është duke marrë një terapi. Por me gjithat, po më mungon në studio që të bëj emisionin me të. Sigurisht edhe juve ande ekraneve, duke ju munguar. Me gjithat, sot e kam një mysafire të vogël në studio, e kam Emën. Përshëndetje Ema, faleminderit se ke zgjedhur bota jonë të jesh sot me mua dhe të zaventësosh Nilën. Mirë po, Nilën nuk e zaventësën do të askush, sepse është prezentuse, por si mysafir ka ardhur, gjithashtu dhe të bëjë emisioni me mua. Si je? Mirë. Apo na prezentan pak vetën? Po, unë jam Ema Batire. Po? Jam 8 vjeqore. Wow. Dhe kam ditë lindjen në 27 qershor dhe kam lindur në 2013. Do me thënë ti i takon këti muaj që jemi tani, a do me bo fest? A do me bo fest për ditë lindje, do të vim edhe ne me festu me ty. Pa prezi me natyrë. Atëherë du të bëjmë ne një dhuratë. Çfarë të pëlqen ty më shumë? Mua më pëlqen që të jemi me shëndet dhe familja ime. Aha, do me thonë ty të mjafton, nuk do ndhurata. Dëshiron të kesh një shëndet të mirë dhe aq. Atëre mirë, i ma shko në shkollë? Po. Në cilën shkollë shka, në cilën klasë, trigona? Në Isma Qemali jam në klasën e tretë, ndërsa në muzikë. Në shkollë në muzikës shko në, po? Në klasën e dytë. Ua, shumë mirë si po të jetë muzika? Mirë. Mirë shumë. Pregane e di që ka më te për se qëfar bën t'i kohën e lirë? Në kohën e lirë mund të vizatojnë ndë njerë, argëtohëm me shoqet e mija dhe me shokët e të tjera. A ki shumë shëshri? Po. A ki ndo një shoqe më të afër që ndonë sekrete me ta dhe që ka ndonë zakonisht me ta? Po. Hajde të regam, të regam. Ajo quhet Amela. Përshëndesim Amela, edhe? Dhe me atë argëtuam më së shumti. Çka bëni që argëtuani? Ndonjëherë. Sepse mua më duket interesante kjo bota juve tani, se çfarë bëjnë fëmijët e kësaj moshe. Ne jemi argëtuar më ndryshe në atë kohë. Me atë argëtuam ose shumëti, sepse ne e ndëgjojmë njëra tjetërën, kur flasim. Qka diskutoni zakonisht? Ndë njëherë e ndimojmë njëra tjetërën se që parkimi detyra të shtëpis, apo nëse nuk i kuptojmë. Aha, atëherë e në cilën lënë djeti ma mirë, qka me ndonë se ti din ma mirë se shosja jote dhe qka ndimojnë ajo? Në matematikë. Ti e ma mirë matematika, po? Po. Mirë shumë. Ke thonë se ti shkon në shkollë të muzikës, unë kam qenë në koncertet e Emës, më kam pëlqyer shumë, apo na tregon diçka se kur ke fillu? Çka të ka shtytë të merresh me muzikë? E kam parë që ta më shkon të. Po? Ka pëlqy? Po, edhe më ka pëlqy. Shumë të ka pëlqy. A të pëlqen të këndosh? Po. Pse pikrisht e ke zgjedhur piano në që të luash në të? Nuk e di, më ka pëlqyr në mësë shumë të. Të ka pëlqyr si instrument? Po. A ka ndër një instrument tjetër që do të kishe menduar të fillash të luash në të? Që të zgjani interes? Violina. Violina, pse? Sepse e kam dëgjuar që është më e bukur, më ka pëlqyer pastaj. Singulli i saj, domethënë, pëlqen. Ashtu sikur se edhe i piano, singulli i violinës është shumë i mirë, por violina më duket mua se është më e vështirë me u mësu. Nuk e di pse. Unë e kam dashur shumë pianon si fëmijë, bile më kujtohet pranë qenë si fëmijë e vogël, patëm shku në një dyqan
fashitore, në fakt, të instrumenteve dhe e pata provu piano në ashtu vetëm e gjesht. Tingullin e parë si e kam dëgju pata dashuruar në to. A kiti ndo një histori të tillë me instrumentin e pianos apo të violinës, se të pëlqen? Jo, s'kam dëgjuar. A, nuk ke diçka të tillë, mirë. A ke marrë pjesën në ndonjë festival, në gara? Po. A nja, po nga tregëm pa kur to? Njëra u vetë, Doremi, dhe njëra në për në Shkop. Në Shkop? Wow! A ka qenë koncert madhështor? Me qëfar pike ke marrë pjesë atje? Me një pikë, por nuk më kujtohet. Aha, do me thangë tash me që i e puke, dhe nuk i ke marrur ashtu gjërat harojnë, zakonisht në muzikë. Ne që mere me muzikë, e mësojmë një pikë, pasaj e harojmë atë sepse e mësojmë me njëherë një pikë tjetër muzikorë. Në ndodhë kjo. Edhe mund ka ndodhë shumë shpesh, tash e sa ditë e madhe që mere me muzikë. Mirë shumë, ma ka diçka tjetër që do të më kishe të reguar? Nuk kanë tjetër. Aha, të pëlqenë me ledzu? Po, më pëlqenë. Të le gjuhë të huaja? Po. Të regam cila gjuhë i dhe? Sa të njështë, që ka të pëlqenë? Anglishtja. E din gjuhën angleze, po. Ajo, e ke mësuar mirë në tërsi, apo e ndë përshkoj në kurs? Nuk shkoj në kurs, por e di. E ke mësuar. Edhe ting, nga e ke mësu? Në shkollë, Ismail Gjemali. Po, në shkollën Ismail Gjemali dhe? Vete. Vete ke mësu, duke shikuar video në YouTube? Ndë një herë. Apo prej filmave të vizatimor? Po edhe në filma vizatimor. Mirë shumë, cili film vizatimor përqenë në shumë? Për bardha, për kaplët edhe të ti. Po edhe ti duke si kur për bardha, ki... Tyrën shumë të ambel, plukët shumë të bukra, mirë shumë. Apo në alu një pikë në piano tani? Atëherë, vazhdojmë me emën të shohim se si puna luan e pjanë. Ema, pak kishe emocione si duket nga kamerat? Mirë shumë, falënderit që ke ardhur në emisionin Bota Jonë. Të prisim në emisionet e radhës, a kuptuam? A do të vesh për sëri? Ndoshta po. Ndoshta po. A ki ndo një mesaj për fëmijët andej ekranit? Ju uroj të kërin shëndet. Po, që është shumë e rëndësishme. Dhe të jetojnë sa më gjatë. Të jetojnë sa më gjatë. Të mësojnë, të punojnë, për të ardhmen e tyre, apo? Po. Falënderit shumë, e dashur. Atëherë, ne kalojmë të këndi i kreativiteti. Përshëndetje, Blerina. O, përshëndetje, Tino. Mirë se kjo në këndi i kreativiteti, bashkë me Emë. Qa, Emë, asë në kalojmë vetë sot. Mirë shumë. Atëherë është ka ke përgatitë sa, a do nga bësh nëjë për befasia, apo diçka ma ndryshe po mduke? Diçka ma ndryshe do të bëjmë sot. Nuk po shopunime në taurinim. Sot do ngjyrosim në gurë. Ku ke marrë këta gurë? Këta gurë ti ka marrë në fshatë, tek një lëmë. Pase po shifën që janë të bardhë dhe të pastë. Në gurë mundeni me bo shumë gjëna, me ngjyros, me vizatu, gjithshka, dhe me dekoru lule, me dekoru oborin, balkonin, dhomën. Kështu që me ndova me bosët, një mollë kuqe. Me ngjyrosin. Me ngjyrosin, ngjyrosin me tempera. Jam kurrështore me pasi, qëfar po banë? Mollë kuqe ja ka ngjyrën e kuqe. Pa. Êshtë mollë kuqe. Dhe përrat, quhet mollë kuqe. Marim ngjyrën e kuqe. Pa. Në këtë rast që e bëjë mollë kuqen. Dhe ngjyrosin burin. Do me thonë është një punimi shpejt. është punimi shpejt, ka pak nështë ta nevoj me u terë. Pasaj ka procedura me u terë. Po, nëse vendosim në tjilë, pa tjetër se nuk merë edhe shumë ko për të bërë një gjithë të tjilë. Këto gurët mund t'i vendosim edhe diku në obor jashtë? Në obor, në balkon. Të zbukurojmë oborin, kush ka obor.
tani në sinë në branderës, duket dhe bukur, bori, nëse i bëjmë guralecet me ngjyra të ndryshme, në fakt gurat, sepse guralecet janë të vogla. Një mallkuqe në formë si kurse nuk është katrore, po si trekantshë. Blerina në lumej është pak vështirë me i gjetë gurt me format cilat ne dëshirojmë. E vërtet, sepse gurët kanë forma të ndryshme. Kanë forma të ndryshme. Po edhe në formë të tjetër, atëherë del diçka e bukur. Atëherë po e përdor ngjyrën e zezë. Ta shikom pjesën e ngjyrën e zezë për me ndo krahët e mollkuqes. Do shta pak mundemi me përly, me i përzi ngjyrat, po pa mundësi me lon me terë. Ju që i bëni në shtëpit e juaja, është dukshme që juve që i leni me terë. U do që e bëjmë për qef, e loj me terë, sepse mund të ngjyrosim disa gurë në format e ndryshme të bëjmë, po? Po. Atëherë tash veç e bëjmë pokën e mollkuqes. Dhe vendosim pikat. Del në pranverë. E kemi të regu dhe në emisionet e kaluara se... Mollkuqen shumë e du. Se... si ka qena e të regimi? Loja! Ka i këm dojtë. Ka i këm dojtë. Më ka të regu rrugën. Ua, sa bukur e ke bo të lumë. Ka në pa mundësi për me uterë, sa duhet. A mund të regulojmë pra, të zbukurojmë gurët dhe të zbukurojmë kopshen, oborin. Ima më falë. Shumë mirë. Mirë shumë Tina, faleminderit. Në këtë pjesën, para se ta përfundojmë emisionin, i ftoj vajzat, që asot mos më lërmë vetë, Daninën, Erinën dhe Aminën, kanë shprehur dëshirën që ta bëjnë një lojë. Përshëndetje vajza! Përsëri edhe në këtë emision nuk na keni lënë vetë, faleminderit. Atëherë, unë përshof se keni sjellur me vete disa boja jo shumë të këndshme për ne familje. Buzkuqa keni marrë me vete. Do e bani një loja, po? Atëherë, kush kujt do t'ja bëj loja? Do e bani Aminës, apo... Tregoma një pak se si është loja. Për shembull, do ja mbyllni syt apo si? Për shembull, unë do të mbylli syt. Po. Dhe unë do ta lyej. Do ta ngjyros. Po. Ku në cilën pjesë të tyre? Për shembull, buzët. Okej. Formën e buzës. Vazhdo. Provash mja, po. Mirë, atëherë. Ne po presim. Sigurisht është faktuese kjo, po? Ti mbyll syt mirë, që mos të shikaj. Ti mbyll syt e para. Të lumt. Pse unë? Pse unë? Pse s'ma banat mund? Erina, apu, prek Erinën. Pret. Bravo, të lumt, vazhdojmë, vazhdojmë. Gjeje fëtyrën e Erinës. Jo me qesh. Eja ma këndi, Danina. Eja kështë. Ti ta kështë aprovu të unë a këtë? Të lumë, veç vazhdo, Danina, të lumë, Erina. Bravo. Shumë bukur. Jetë të bo me hile, Danina. Në regu. Të shofë, Erina. Erin? A, mirë, nuk të ka përly me gjithatë. Erin, vazhdojnë atë, Danina. Të shofë cila përly me shumë e fiton loja. Hajtë. Ja ma të ndisë të përshumë. Në lutë e shofë kamera të iko. Shiko, këtheu ka kamera. Mos të shofë. Lyja. Po qëllimi është mos me pa. Hake e tore. A të provoj une? A të provoj une? Kina të provoj ti? A eja. A po i mbyllë sytë ja une? Po, ndoshe i mbyllë. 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 Okej. Se vojza po nashi ishe. Na nuk dhe të qeshim. Po e di këtyrë, është?
Wow, la la gerin bushkome. Mjafta. E mali palaca e vërtet. E ata çdo blerinën. Mirësht. A ta është blerin? Mund ta merrë zyrën e kuqe. A do të kuqe bëjmë aty sot për lim? A do blerin të kuqe kafe? A mos më keni bojë. Najt. Ideja e kujt është në kjo loj? Mi e blerin si ti më e gjatë se unë, eh? Opa, na, wow, e kuqe. O, blerin, blerin. Atëherë, falinderit, unë nuk do, Ema dëshiron ty me ta bo këtë loj. Pa e përlim, Ema. Ok, pas për fundimit e emisionit, mu po më pëlqen. Një rase se më ke bo make-up. Êshtë make-up i ri trend i rritash. Po, trend i ma i ri. Dhe ju mund të aprovoni ndo njëherë këtë loj argëtuse, sepse është për me qesh. Dhe asë gjë bëshom. Apo, për të argëtuat, falinderit qeshit për zëri me ne. Atëherë miru pafshim në javën e ardhme dhe Nila do të jetë këtu. Gjithat mirat. Miru pafshim. Miru pafshim.